I am Lydia single. Oh, I am Lydia. I am single. Përshëndetje zë... Opa, ja kujta në mund. Përshëndetje gjithëve edhe mirë sur e këtit me një video të rej. Onë jëmë do nërë krasnici edhe sot kena me bo pytje edhe përgjigje. Questions and answers. Oh, farë thekës e e e më bëngë dhe dhe bob. Nëse jeni të rinë këtë channel edhe jeni të mbo për e të por, ju kësha ljut nga felsia zamrës sime të bardhe të zezën, bardhe zezë aja ro kremi ato të bardhe në kërkursanve të zezën. Ale, po do a. Qa do është ta me lidh me stonës dhjas vetë, po më nuve dhe shka edhe në arinia, po më nuve dhe shka me bu, po së më pjadollë, më mirë dhe falim derit, shpenda metit dhe miri e bros. Do me thonë, shko bëni një subscribe edhe atë zilin që ishin e offer. Si të bëni subscribe që është një zile vëgre, një përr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 
Fez milhët na i këtë me të vro. Qka të cilësën si sen e ma shtrejt në jetë? Për pës familjes motorin. Sa e ke bli motorin? Uff. Ja goj dhe nonën pak se korëzi. Ma të jo bli, ma të arëm, 2008. A për dhe skuteri, dhe noti. E dhe ti. So subscribers, ki në YouTube, që hi të këshyri. Për momentin i kam 4429 subscriber. Fajnderit shumë për juve kështë ka për subscribe. Cëla është pika ju të edopt, motori. Edhe sa vjen video tjetër, dhe me thonë që ke video, është a se më kryshtë. Dhe me thonë video tjetër e presëm që këna ojë bu me Medina një challenge shumë të forë që Alekër kur që ka bu. Që Alia kërkush të ka bun në shqiptari për momentin. Vesh, për tej. A i keron pishmën për në i sen që ke bu. A i miri e, pa ndirit shumë për teja. Pishmën ka ndodhë që i kom rollë për të sen e pëse që shtek privatësi kërkojnë folje. Vinë në episodin e rollës. Bite e mirë, marketing. A kemi vazhdu me bu video për kompliment një që je veç vazhdo. Falenderit shumë, plashko, ta ndi për nerë. Jo veç ty për gjithve që jene të më supportu këzha shumë kove të fundit. Me video ku me vazhdu, zbesi që ku më nolë veç, ty bisti këfor ndodhë në i sen, ljarkov të asojna, me YouTube zbesi që nolë na. Se për shë që njerës po kanë qefë më shumë më po, edhe në po gëzu në kur për gëzoj njerës tjerë, do me thonë është një ndjenje mirë. A ke marrë në malë të zi? Kër të marrë dënor të leje, në zdo vend ka me shku, zdo vend, zdo të leje ka me shku, gëj dhe gëj, gëj, ka me shku, kim, ka me shku, katë mëj dhe katë mëj ka me shku. Si të marrë leje? A jem në lidhë ja single. A jem lidhë ja, jem single. Single anë lidhë, anë lidhë janë single. Me të të shirë në episodin në radhës për prive. Tik tak, tik tak. Të dua shumë bë një prank momit ose Bobit tën. Te që këtë tema do shta me dollë në marët. Mi bu mëj. Amo nuk pëdu prende mi mi shti një YouTube dhe më thonë. Me dinën, motrën tem u hi një YouTube, që hi. Nuk kam qef mo me shti familjar në YouTube në sen. Më thonë familjar du milion si man privatësi. Se kitë ka qef e bot privatësi dhe vetë. Ush, po mërë gjumë, ja dega. So video i ke bu drejt qëtash. Ushëm, ushëm, ushëm. Ale, po dala. Sen e porë që e vrejnë të një person, më rallje. Sen e porë që e vrejnë të një person, është pedant. Dhe më thonë, veshja, stili, pas leku, a i vjen i re mire të sene. Nëse i kishe përshkru vetën me tre fjollë cilat të ishin konë. Nuk kanë qef me thonë atë. Unë jam shumë pozitiv, unë jam asë, unë jam kësinë, unë jam asë, unë jam asë. E pora, da është një për më tëra, kërë në knollet, kërë, hështë, kërë, në me thonë të në kërën, fajnderit, më të rest, e dyta, hajgare gji, këm qef me bufër të hajgore, edhe trejta, për në tërë, valoj. Valoj për në i kërë, ka gjam jitë kërë fërt për e të një punu. Fërt për të tacim. A ko në i video me skuter? Uuuu, pyti shumë e mirë, po kësë me të zëtë. Te këshyri që dilën nëse këm përshim, e bujmë në një super hot fire. A ki femën? Uuuu, a këm femën. A lidh me bërë. Hajde, për arë martesa. Uuuu, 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 uuu
E kështë vra nisëm për neqen. A me 5 lejt mojt qëta për shkipe vyti. Ma kesh më t'lon, a me lon. A t'i pojtë breja më loj zdi. A t'pëlqen ma shumë vera dimri. Dimri më pëlqen se më rrshet më t'urri. E vera se më pëlqen se s'kom nevoj me veç as t'urri. Za sen dhe me thonë jem... Kër t'i groj më t'urri t'jem t'qell. A dimri të më pëlqen se më rrshet këtë. He njëri planëv edhe a ki qef ma shumë senët më ndodhë spontanisht. Pyqe shumë e mirë nga një shuë që i mja shumë e mirë. My bro, pëtën. Njëri, jëm njëri që planë kur dhe që bëj, më dështuin. Dhe me thonë senët që më ndodhën spontanisht, ma mirë se... Këm kru ishte. Ishte. Do me thonë senet spontanisht ma shumë. Valla dhe pse jam te pre vogël të du shumë. Ta o zemrën, faleminderit shumë për teje. A t'ka shku me një kes në erë pra nisen, pu këm dosh me vro. Merë. A kona i prank 3, kalzua dhe merë. Co vjet i ka Medina dhe në cilën klasë. Medina i ka 10 vjetë dhe në klasën e 5. Dhe i t'i kom për zga bovë shas për di sigur mësë më gjunje në që eee. Dhe i t'i ka... Besej... Besej... Dhe është në klasë të 5. Në lidhja po single të lutën për gjegjo. Bejtë të shijet. A kemi abu në i prank dë notit. Si dhjet. A kemi abu prang bobet momet tënë, të më thonë. Këm ka lëzu. Një pytje shumë e mirë. Kur kemi i taku fonësat? Qëton e këm po të bile laf me donatën e ditë. Këm thonë me bu në i farë si meetingu në i sen, po... Për qysh për është pandemija, e këm mene me bu... Dikën ashtë ta besoj mas vitit 3 këm me lonë në i ditë. Që dënë e mujna mu taku në gërmija në i sen në i kënë ku është hapsina me qelt ose ku të dune dhe me thonë, besej që kam me ndodhë që i sen edhe pëse në ashtë shkëm shumë ashtu fan base të madhë a më qatë sa i këm me donatin vi nëse vi me donatin a nisin e ke një shoj që fantastik është shumë e sinqert dhe ti e një djali sinqert ju dua faleminderit shumë pe te e dhe Nina, shumë mirë që pju bëj mëni që ka shumë mirë. Alo, ju shpërblift. E dënë ma shumë momen a bobin. Mi dosi mi vrotëm e thonë petin. Këngëtori preferum. Kërësi. Sovjet qarje, unë jam të të mbëdhe dhe... I, e, u, a, a. Unë jam të të mbëdhe dhe... Unë jam të të mbëdhe dhe veçarë. Së përshka mbe guha, së mësum me full, së mësum me full guha. Me morë vlovin të një për YouTube. Donatin e këna në pull laf, me më thonë kanë morë dosen e këza të reja që... Kur gjë nuk ke po që aki me po, bro. Kur gjë nuk ke një që aki me një, bro. E aki me një spizi, bro. Do me thonë, kanë morë të këza të dosen të reja me donatin. Ka kopë në varë gjume. Qëtë për për video më rëgjë mëj. Do në thonë, që kjo kom video, mësë ju ka këqë, mësë sa, dhe la, një surprise, shak. Do në thonë, që kjo kom video, mësë ju ka këqë, mësë arru me bo like, subscribe, dhe share, dhe mësë arru në me komentu, zëtë po mirë të më qitë që ke dritë, këmë i romë, së i shvetës, bzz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 z
Qërmin i sytë, ha, ha kin e kësë sytë, ha të një jam shasë. Në dhe mirë.